Gjatë viteve të fundit dhe bonot e thesarit apo obligacionet qeveritare kanë shtuar interesin e qytetarve shqiptar për të investuar, për shkak edhe të normës së kënaqshme të kthimit të investimit, por si ka qenë suria gjatë vitit të kaluar, në publikimin e autoritetit të mbikëqyrës financiare, vërehet se gjatë vitit të kaluar investimet në obligacione qeveritare përbën 64.17% të aseteve të fondeve të investimeve me një rritje prej 5.36% në bazë vjetore. Në tregun e fondeve të investimeve ushtruan aktivitetin e tyre 13 fonde. Si pas analizës e të dënave për tregun e fondeve të investimeve, në fund të djetorit 2023 vlera neto aseteve a rriti rreth 50.29 miljard lek, me një rriti prej 4.23 miljard lek ose 9.19% krasuar me fundin e viti 2022, ndërko numri antarve që kanë investuar në fondet e investimit a rriti në 32.189, duke u rritur me 11.19% dhe vitit parardhës. Por nëse krasojmë shifrat e 4 viteve të fundit, Vërem se ky që sapo u mbyll nuk ka qenë viti më i mirë për këtë treg, si për vlerën e aseteve, ashtu edhe për numrin e anëtarëve. Sipas të dhënave të AMF, viti 2021 shënoi një rekord me një vlerë asetesh neto të tregut prej 77.6 miliardë lekësh, ndërsa 2022-shi ishte viti me vlerën më të ulët për rreth 40 miliardë lekësh. E njëjta ecuri ka qenë edhe për anëtarët e fondeve të investimeve, ku viti 2021 regjistroi rreth 40 mijë antar, ndërsa në 2022-shën zyrtarisht ishin afro 29 mijë antar. Ekspertët e shpjegojnë rënien në këtë tregu në vitin 2022 me rritjen e fortë të inflacionit, çka solli disa ndërhyrje të njëpasnjëshme të Bankës së Shqipërisë, duke rritur normën bazë të interesit, si rrjedhoi u zhvlerësuan kthimet nga fondet e investimeve, shoqëruar me tërheqje të, të shpejtë të shumë investitorëve.